Në qovë se ne për interesat e një grupit saktume, kuptoj, bjem desh tyre, bjem desh interesave shqiptarve vetë, opozitës shqiptare. Pranda kemi disa pikat e thash që në ndajnë. Kush në bashkon? Që më bënd mua të shqit qyve aty si qytetarit fjeshtë, shkojt të rria tje ke dy kullat rriju në zakonishtë. Kuptoj. Kush në bashkon? Në bashkon lufta kundër Edi Ramës. Këtu bim dhe akord, gjithë palet. Në bashkon lufta kundër Partijës Socialiste, kësaj qeverisi që është e te i korruptuar për dhe te i zgjatur. Edhe kjo është defekti jonë, që i kemi dhënë shansin për qëndru ka që konë pushtet. Ta thash, në ndajnë shumë gjërat më dhaja, pra ndaj nuk në hypë në tribun, dhe në bashkon shumë gjërat, pra ndaj si qytetarë janë bashku gjithë protestave. Jo kësaj, po me vite më rallë jam një frekuentues i rregullt, si të thuash. Në këto kushte, ku ndodhet sot opozita shqiptare, arrin do të krijoj një alternativë qeverisës e zoti Shehi? Unë gjykoj që mundet. Në qoftë se do zgjedhë një formull më pragmatise, një formull më dinjitore, si që bënë gjithë botët, si që bënë francesët këtë rallë, që u puqën centristët me të majdën për të bloku një ekstrem të djathë, si që puqën djatha italiane mas 10 vjetë, 12 vjetë dominimit majdës, me 2-3 parti, 2-3 grupët, cilët të thash kanë një objektiv kryesor, por ruajnë diversitetin e vetës, ruajnë ndryshmërinë brenda vetes, edhe unë gjykoj që opozita shqiptare këtë rallë duhet hyrë gjykimim me ato që janë opozita me Berishën, se dim si të shkojnë punë, po çfarë rëndësi ka. Dhe një opozit tjetër që se pranon më Berishën për shef, edhe kjo ka për detyrimin dhe këtu bëj pjesë dhe unë, të organizohet, të forcohet, ti puqi të gjithë grupët që janë të vogla. Po sigurisht ka dëshirë për të bërë këtë, po flasim, nuk po them, po negociojmë se ka dalë kjo fjale e madhe, sigurisht se këto janë, opinione janë fund-fundit, por unë gjykoj që opozita duhet këtë dy grupe, një grupë që është opozita me Berishë, dhe një grupë tjetër që është pa Berishë, kush do i marri këto votat tjera, që janë gati 20% e elektoratit opozitarë. Që që kjo është formula, kjo është më efikshme, më pragmatiste, në i farë mënyrë gjithë se kush shikon trajektorën e vetë, gjithë se kush mban përgjësi për fjalët e veta, për gjestet e veta, për veprimet e veta të sotme dhe të kalume. Edhe nuk e ngarkon të thash opozitën me përgjësi që nuk janë të opozitës. Kështu që gjykoj që kjo është formula, populli opozitar është aty, pse them është aty, po në 2021 votu nga të 630.000 votus, edhe në ditët më të keqë, në ditën e sherrëve të PD-s, prapë kur u bën zgjedhjet administrative, votu po kaq njerëz, dhe më thënë, trungu opozitar është aty, populli nuk e donë këtë qeveri, nuk e do në Edi Ramën, e kupton që është tepruar nga gjithë drejtimet, por do gjithë formullat të thash se si mund të organizohet një front opozitar. Të thash, po në qofë se pretendimi është, hajde futu një gjithë këtu, në në qadrën e Berishës, prapë për herë të tretë, me gjithë problemet që ka në shpinë, unë gjykoj që së shëndeshë, nuk është regullë, përveç që nuk është produktive, për opozitën. A mund të provoj opozitarë sot me një emër përbashkues, të nxjerë një emër përbashkues, që le të themi të bashkoj gjithë elektoratin opozitar, dhe kush mund të ishte? Po për këtë po them... Jo, janë hedhur ide që mund të vidi kush nga diaspora, kush mund të jetë? Ja mërti, pës nuk e qëto janë prallë legenda shqiptare, mua bete për kafet e Shqipërisë. Por e them, s'ka nevoj as diaspora, mirë se t'vinë ato nga diaspora. Unë jam prej atyre që them që diaspora duhet votoj, pse duhet votoj, së është një trup elektorale shumë e madhe, ka i lidhje shumë fort me Shqipërinë, edhe janë njerës që janë më të lirë se sa votusit shqiptarë, se shka për t'i hek njëri nga punë, nuk kam presionin ekonomik as politikë. Jetoj një realitet
social, ekonomik dhe politik shumë të emancipuar se Shqipëria, se jetojnë vënde përëndibore në Amerikë, në Gjermani, në Itali, makar dhe në Greqi me gjithë hujgjet e veta, por gjithësësi janë njerës që shofin qëfar ndovatje, si votohet, si ndrojnë që vërit. Ate që që nga kjo pikpame, unë jam dakord që të votojnë diaspore, jam nga ato që kam shty që të votojnë, edhe të bëhet gati ligjë, bile së kam dëshirë që edhe të dërgoj një ligjë parlament, sigurisht duket si kofini pas vjelit, edhe mënyrën se si mund të votoj diaspora. Gjithsesi jam për diasporën. A, do vine i personajë i famshëm ka diaspora tu dhe i që opozitë, mirë se të vim. Po ta shikojmë njerë, ku që jam, që bëjnë këto, se kemi pane e ca nga diaspora që kanë artu, njerë janë miqë, me Berishën, hypin nga për tribunën, pas taj zien, grien, të regojnë e bënë qesharake pak pozicionit, opozitarit cili e shumë më serios dhe më i qëndrushëm. Pra ndaj, mënyra për ta bërë një opozit këtë mledhit të gjithë votat e popullit opozitar, është ta thash të kryojnë 2-3 grupe shkarënsi, që të ruajnë identitetin e vetë dhe gjithë se kujtë të shkojtë marja të elektorat që është atje, edhe pasaj kur të mbarojnë zgjedhjet, hajde e bëjmë qeverinë bashkarishte, po e dim sa vlejnë ato që janë në një krah, sa vlejnë pala tjetër, sa vota mbledhin. Kjo është formula më e mirë, them unë, dhe nuk i prish punë kërkujt. Kush nuk i pëlqen dhe kjo skem, ka që thjesht, nuk duam fitoren e opozitës. Duam fitoren e një grupi, në brënda opozitës që mund grupin tjetër. Ne duam mundi me diramën. Jo të mundim grupet e tjera rivalin brënda PD-s. Ato që janë rival që nuk mendojnë më si Berisha, ku bëj pjesë dhe unë, të thash, po mundohemi dhe duhet besoj të gjejmë një formullë bashkëpunimi për ty në zgjedhje. Fatkeqësisht ky ligj që nuk lejon koalicione, nuk hap, nuk na favorizon.